Kjar, kush si pas teje është profesioni më i vështirë për të bërë në Shqipëri? Unë mendoj që është ai i kamarierit. Po pse që nga ka që vështirë të bësh kamarierin? Po se ndonjëherë ndodh që kamarieri duhet bëjë dhe rolin e ekonomistit, ndonjëherë dhe rolin e avokatit, ndonjëherë edhe ndërmjetësuesin midis çifteve. Mirë presim Braçen! Mba, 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 mba. Mora rrugën për në Shkodrë, me një zis të prishuro. O dha dorën të kap mashin, dora kap i shalën, no. Par mbi te pelen, pelen a moj, që ma kishe shtapi. A vin a moj. A, që sa dhe për tëmë. Zemër, më në fund në vendin tonë. Po, bra. Motra, është vendim kjo e ka marrë me tapi. Kam kohë me këtë vendim. E të zeshë një pëse, ti e ke bërë gjithë Shqipërinë, vla? Së fola me t'jo, vla, fola me gocën. Vla, vla, kjo goca është me mua. Po dhe lokali është timi, vla, po, sta gjithë pëse hyre e brënda. Qetëso, qetëso, zemër, qetëso. Të lutëm, djali, do ma bësh ty kafe, një uj, ama kafet bëj si në Shqipëri, të lutëm. Po normal si në Shqipëri, mund se semi në Bulgari. Zemër, të shi që jemi uj, të lutëm. Lekët e koncertit, zarfin, që t'i bëjmë logaritje tamam. Po, më zemër se harrova fare. E, harron ti, po s'harroj unë. Ja, kjo. A, okej, okay, super. Okej. Okay. Okej. Okay. Po që s'dit numroj unë, po, ha? Ska problem. Ue, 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 sa më kishte marë mali, o, për kokë të plaku. E, që ve, na njofti, e, bia, na njofti, Allah. Falem dire shumë. Jo, jo, ju ve, su nje fare, vlaj, më s'ma meni për keqë, po, kisha ko pa parë, aj shumë leko, për kokë plaku. E, di që kur kam? Kam qenë 2016, ku a kur ishte asha shilumë, s'kam parë aj shumë leko. Mi, mi, pa, hajdi lej kafe tu, se bje kafja, vlaj. Hadi. A ty ka rënë euro, hajo më kafja, po në vërë. Që në kejtë të veshën të këshu, ha? Shumë më mërzit mua. Pse? Unë e kam për detyrë ta kënaq klientin, ha? Pavarësisht se ky zorë se kënaqet. Vazhdojmë, u bëftë të mirë. Falim dire, zamër dë gjonë. Ta shë seriosisht, ka qenë? Se po sa? Urdo? Po sa? Po si po sa? Si po sa, ne jemi burë e grua, lekët du të ndajmë bashkë. Okay? Po për zemë, po paguita hidraulikun unë, ti majta për gjysë, jemi burë e grua, po jo, dhe ndajmë bashkë. Po, po, marka hidraliku 500 euro për një shblokim të tubit. E, vëgjo, se edhe mund të ketë drejtë, okej, okay? Se mos ke pas ndoj servis makina sha, ja, në i gjësës më dojnë... Ja, servis makina s'ma ha mëndja mua, po shiko wow. Mos ka rrua në i lek me bilardo. E bilardo ta gjojnë të nga darga. Bilardo? Dhe gjoti këtu, bilardo? Po jo më... Bilardo? O zemra, qa bilardo e po thema? O ti vla, një femi gjojnë bashkë neve të dy. O po të tha vla, së të një morë burë, së të mbaj mëndo vla. O je, hajde të tutëm. Sikur së të një morë burë. Pa ika se se ka malin, nuk se spresu në të një fështi jo burë, kotë fare tani. O në të kam vla, o që ke këto ma bete tani, së shkojnë dhe dhe o je, parë zotën, që të so, tutëm, mëse vritmenim. Dhe gjo, herës tjetër, lekët e koncertit, do t'i mbaj unë, se mos i argjon me naj bigjoza, me naj... Ose me naj një... Mda, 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 mora rrugën për në Shkodrë, me një zisë të prinshuro... Po, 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 o, zot, o ta më kësha zemër në Zelandë e re, o shpirt ajo qetsia aty, bës kishtë me si, si kjo kanarina këtu që i këndonë shumë për ditë. Hej, mos ofendo. Po që ofendoj, ofendoj, sikur tha në njëj, sikur ajë sikur më tha sorë mua, kanarin tha... E, por, më falni, të bëj një pyetje me qësë e mura rasti. Për çfarë kthehet në Shqipëri ju, apo për t'u zënë? Eh, kështu është kur të pret toka jote. Unë nuk e di si të thëret toka, në fakt se ma më thëret vetëm plaku, po e kam jetë bërtitur. Vetëm atë di. Po, në fakt, ashtu kam bërë gjithë, edhe ashtu do bëjnë gjithë. Do ikin, do kthehen, si puna jonë, në tokën e vetë, në Shqipërinë tonë të bukur. Kështu do bëhet. O, dakordo, dakordo, po qa toke ishte atje në Zelandë që ta marrin vesh? Zelanda, vla, ishte, i kishte gjithat mirë. Por,
nuk e ka këtë që kemi ne këtu, që bëjmë çat dum. Ere, po këtë s'kupton ti vëlla, këtu bën çat të duash dhe s'të ka vlerë asgjë vëlla. Kam unë 2 vjet kam hap lokalin, kam shitur vetëm portë se gjithë kam shitur. Normal. Për kokë plagu. Normal. E qatë të të blajtë? Po mirë të ashi, atje nuk ka u smure, do smuresh dhe të shkosh në shpi, atje s'ka kështu, dhe më thënë, në Shqipëri ka më shumë tolerancë, ka hapsirë, jemi, kemi zemrën e madhe, thjesht vla jemi shqiptarë dhe s'ka si ky vend. Po dhe kështu thështë edhe nën Tereza po sfitoj gjë, po nejse. Po kështu atje kishte kështu mua bete kafe, hëshe, bëhet puna, do thënë dhe jashtetit apo? Vla. Aty kishte punë edhe hë se bëhet muhabet. Kështu që e marr dhe. Po dëgjoj, a diti që aty të merr malli vëlla, aty të çan shpirti apo? Mo të çan zemra vëlla, po. Mo po sigur për i byrek me kungull apo? Byreku me kungull, kungull të lë vëlla. Ja ku e ke njërin që ka ngrënë të rjetën. Ja identik. Ore po të them. O, çka s'kisha dhën? Vetëm 100 dollarë kisha dhën, vetëm aknu një kangë shqip dikush atje. Të betohem, ose me më thonë për shambull mami më zemër, zgjohu se të kam bërë trana në mëngjes. Po t'i ko që kërë dhe rrëva për 100 dolarë vija unë ati, i këndoja trana se dhe ty bashkë mëjë. Po e kërë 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 kjo është arsye? A e këpëton të që aty, kur të them që të merë mali keqë, mu mërë të mali për atë, e, kraljava tri që e këtu. Ato i gjohin të rditëm, ato në zionë si centrifugë, shdo më njësë, e, kura dha Marina, kushka e për të shqitur të dhej. Po, i këti njerë dhe pasaj do nga kujtosh. Ore, ju, flisti këshu se ju e keni në spango, se ti e vesa kjo është bigu, po unë jam kamarira, mundra. A, do me thona njif këtë anje, a? Na. Shumë më mërzit mua, tani. Po, jemi shqiptarë, tani, do të abim që i këtë sikur së njojmë. Jemi rritur me kungull dhe qko. Bo, kjo që ka një copa e intrigante që nuk e ka kolegu, në? Jo, nuk është puna tjetë. Jo, ma more për keqë, për kokë këta. Jo, seriosisht. Dere, dhe. Këmë falim dire shumë. Ja, urdo, i këmë la. Respekt, falim dire, falim dire, falim dire, falim dire, falim dire, falim dire, falim dire. Qaf. Se mos ti 100 euro bakshish. Shqiptarin qoje ku të duash edhe në hënë nuk bëhet.